Elera, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. A e ke veshur uniformën edhe ti apo mduket? Ajo. Jo, veç e mundu pak në përshtatë. Je përshtatë shumë mirë, Bile. Shumë. Mirëmëngjesi, Vener. Nuk është zakonshëm ta urojmë përpara festën, po atë themi gëzuar vitërinë. Hajde gëzuar vitërinë. Vener, ty edhe të gjithë stafit aty. Gëzuar, me që jemi duke hap këtë emision nga tereni. Jemi në klinikën emergjenta, ashtu siç edhe na paralajmëroi pra Delfina me doktorin Basri Lenjani, i cili para se të fillojmë bisedën vetëm më pyeti se kush është në studio, sigurisht për shkak të afërsisë që ka krijuar me mediat, sepse është shumë bashkëpunues. Keni pra të fala edhe nga doktor Basriu këtu nga vendi i tij punës, ku janë bërë gati, presin pra qytetarët, të cilët po shpresojmë se nuk do të kenë shumë nevojë të vizitojnë këtë klinikë. Mirëmëngjesi, doktor Basri. Mirëmëngjesi. Atëherë jeni bërë pra gati sigurisht edhe për këtë natë festive, sepse ndodhë që të keni një numër pak më të madhë për shkak të zhvillimeve që ndodhin në për festa, edhe pse vazhdushëm jepni informacione dhe bëni apel për përdorim të mirë të mjeteve pirotehnike ose shmangje në përdorimit të tyre, për kujdes në vozitje e tjerë, por me gjitha të gjithmonë në për vite kemi raportu se ka pas raste që keni trajtu edhe në natën festive me një ekip këtu të shkëlqyeshëm sigurisht. Mirëmëngjesi edhe për prezentuesit e programit të mëngjesit, Agronin, Delfinën dhe Alketën. Shërbimet emergjente pranë shërbimit spitalor klinik në ushtar të Kosovës kanë bërë të gjitha përgatitjet për festat e fund vitit në sigurimin e burimeve njerëzore, materiali shpenzues dhe banave mjekësore të cilet kanë nevoj qytetarët të ofrojnë apo të marrin shërbim mjekësor brenda 24 ore për festat e fund vitit. Përkundër kësaj, shërbimet emergjente në nivel vendit kanë ngritë të gatishmërinë e ofrimit kujdesit emergjent, duke pasur parasysh për numrin e shtuar të cilat kërkojnë shërbime emergjente mjekësore, edhe njerë po ju garantoj të gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës se shërbimet emergjente janë në nivel të gatishmërisë për të ofruar kujdes emergjent mjekësor. Kemi përmend disa herë numrin e pacientëve që keni trajtuar këtë vit. Si që më tregove, mbrin rreth 100.000 nëse s'po gabojmë. Klinika emergjente shënon numrin enorm ndonjëherë që ka ofruar shërbime mjekësore, vetëm brenda këtij vitit për periudhën janar-dhjetor të vitit 2019, gjithsej kanë kërkuar shërbime emergjente afër 100.000 raste, për 65% kemi rritjen e numrit të smurëve të lëndurëve të cilët kërkojnë shërbime emergjente, edhe për kundër kapaciteteve të limituar, ne si klinikë emergjente kemi arrit të ofrojmë kujdes emergjent me kushtet dhe mundësit të tona. I përmendet, pra, zëtëri Lenjani, kushtet në të regoni, se si gjindeni, jo vetëm në këtë natë festive, sepse përmendet se keni bërë përgaditje duke pas parasysh edhe numrin që mund të kenit pacientëve dhe të atyre që ka nevoj për shërbime shëndesore në këtë klinik, por për gjatë vitit, si ka shkuar, sa keni pas furnizim të qëndrushëm me barna e material hargjues? Klinika emergjente ka qenë prioritet nga Ministria Shëndetësisë, nga Shërbimi Spitalor Klinik Universitar Kosovë, gjithnjëherë ka qenë në mbështetje të materialit shpenzues dhe banave. Sfidë në shërbimet emergjente mjekësore është numri edhe apo mbi popullimi me rastet emergjente, të 10% të rastet i takojnë nivelit parsor dhe dytësor. Kjo është një ngarkesë e shërbimit emergjente mjekësore, dhe falë angazhimit të stafit mjekësor, të mjekëve të emergjensës, infermierve, degve kirurgjike, internistike, laboratorike, radiologike dhe shërbimeve tjera si anestezjologia me mjekim intenziv, kanë qenë mbështetës të shërbimit të emergjent mjekësor, por edhe klinika emergjente kanë mbështetur edhe nivelin parësor, dytësor dhe shërbime tjera mbranda klinikave të shërbimit spitalor klinikë në ushtar të Kosovës. Nuk ka ndonjë lëvizje në këta aspekt, sepse thoni për 80% janë raste që nuk ka nevojë të vinë këtu. Keni kërku disa herë të shqyrtohet kjo pjesë, ma dje është kërku që të merën edhe masa ndaj punëtorve shëndesor që sjellin qytetarët në klinikën emergjente për shkak të mbingarkesës, pra si që thoni. Shërbimet e emergjente për anë shërbimit spitalor klinikë në ushtar nuk gjenerojnë dhe më thonë të mira materiale, nuk përcaktojnë numrin e pacientve të cilët kërkojnë shërbime emergjente mjekësore.
një ulëmtim të cilën e kemi bërë në vitin 2018-2019, qytetarët marrin shërbimet më të shpejta se në çdo klinik, sepse në brenda 2 orëve ofrohen të gjitha shërbimet diagnostike, laboratorike, si dhe konsulencat mjekësore, dhe këtu e gjejnë atë afërsinë dhe marrin e shpejtë të shërbimeve emergjente mjekësore. Ne si qendër klinikën universitare Kosovës, në bashkëpunim me drejtorët e qendrat të mjekësisë familjare të nivelit dytësor të spitaleve regionale, në vitin arshëm kemi planifikuar një plan që të paktën të kemi një komunikim brenda institucional që rastet e cilet kanë nevoj të trajtohen në spitalet e tyra apo në qendrat e mjekësisë familjare, të paktën të shfrytëzojnë të gjitha ato kapacitetet e cilat mund të shfrytëzojnë institucionet e tyre, ndërsa në mungesë të subspecialiteteve, rastet e tilla mund të dërgohen në qendrën klinike universitare. Shërbimet emergjente mjekësore edhe në nivel të Evropës, edhe në Ballkan edhe në botë, ballafaqohen me numër dhe problemet dhe sfidat e cilat të ngjashme. Doktor, ndërkohë gjatë tërë vitit kemi pas të vizje të mjekve të stafit shëndetësor të cilët kanë migruar jashtë shtetit, prap vazhdojnë edhe këto ditë të fundit, kemi si pas statistikave dikon rrëth 2 teknik medicinale ose punëtor shëndetësor që dalin në ditë, që marrin të paktën dokumentacionet nga odat profesionale këtu në Kosovë për të migruar jashtë shtetit. Sa është shqetësuese kjo, dhe është klinika emergjente ajo që është pak më e ndihshme dhe stafi i saj është pak më specifik dhe mund të mbetet keq? Si e keni gjendjen aktualisht në sa i përket stafit? Aktualisht në klinikën emergjente nuk kemi lëvizje, domethënë, të infermierëve dhe të mjekëve, po në kohët fundit shoh se shumica prej tyre janë në kurset gjermane që B1-shin dhe B2-shin, po unë mendoj që është një shqetësim, dhe më thonë, shtetëror, Ministria e Shëndetësisë, Soda e Mjekve, si dhe institucionet e cilet merën me qështje shëndetësore, të kenë parasysh që kuadrin e pregaditur mjek dhe infermier, ne po udhërojmë shtetet e bashkimit evropian pa asnjë lloj investim. Unë mendoj që qeveria arshme në ardhje të bëjnë një plan afatgjatë që mjekët dhe infermierët krijoj vendet të punës dhe në mënyrë që të arruajmë stafin mjekësor. Në qëfë se vazhdojnë kjo neglijenës, dhe më thonë, në nivel të shtetit, atëra një pjesë që në stafit mjekësor, mjekët dhe infermierët dhe të kërkojnë kushtet matë mira për të siguruar vetë vetën edhe familje. Unë mendoj që është një shqetësim shtetënor dhe kërkojnë që të angazhojnë të gjitha mekanizmat. Ndërkohë kemi të vezulluar ligjin për paga, ku punëtorë shëndetësor kanë qenë ndërpërfituesit më të mdhenjë. Sa ju ka shqetësuar juve kjo? Keni plësisht të drejtë, nuk mund të konsideroj se shërbimet emergjente kanë qenë përfitues më të mdhaj, me qenë se ne jemi barazuar me gjitha nivellet, në nivelin parësor, dytësor dhe trecor, duke ditur se punët në shërbimin klinik... Qa fjallën për stafin shëndetësor në përgjithësi për mjekët në Kosovë, sepse ka qenë një dyfishim i pagave, jo specifikisht për klinikën emergjente? Por sa i përket, unë mendoj që nuk është ndonjë ligj që i përcakton dhe mundësitë në jetesës apo mirëqenjes sociale, të paktën kjo ka qenë një motiv që të paktën stafi mjekësor, mjekë dhe infermier të mbetën në vendin e tyre për të ofruar kujdes emergjent mjekësor. Unë mendoj që ky ligj duhet të korrigjohet dhe të paktën të ndahet dhe të merret një model si që kanë Bosnjë, kanë modelin pjesa komunale ka të rregulluar ligjin e pagave me pjesa regionale, ndërsa pjesa, domethënë, në nivel të qendrës klinike universitare janë të specifikuar në 3 lloj pagesa. Dhe pagesat të unifikuar në tri sistemet nuk do të ndikojë, domethënë, në ngritjen e cilësisë të shërbimeve emergjente mjekësore, dhe fal kësaj ne mendojmë që ligji i pagave mund të korrigjohet me të paktën të merren të gjitha aktorët të cilët mund të ndikojnë drejt për drejt duke i caktuar detyrat, përgjegjësitë dhe obligimet për secilin shërbim. Pikrisht ky unifikimi i pagave, edhe ashtu e keni theksuar shumë raste se nuk ka qenë i drejtë, pasi në klinikën emergjente shohim pra se ditët e festës janë ditë pune realisht, për dalim prej klinikave tjera ku edhe netët e kujdestarive ndryshojnë sa i përket angazhimit të stafit. Unë mendoj se të paktën pa një qasje të sigurt, më të mirë, dhe më thënë, për shërbimet emergjente në nivel vendit,
për shkak se klinika emergjente, shërbimet emergjente është dera parë, hyrja parë, trokitja parë, primarja parë, dhe të paktën në qëfë se nuk regulohet një sistem u i unifikuar për shërbimet emergjente, pa anashkaluar dhe shërbimet e tjera jo mjekësore, mendoj që do të ishte një çështje që cilë mund të regulohet në mënyrën më të mirë dhe më të mundshme, po kjo mbaret domethënë nga fuqia politike se sa janë të gatshëm që të paktën të ndihmojmë vetëm jo vetëm shërbimet mjekësore shëndetësore, por edhe shërbimet tjera jo shëndetësore. Doktor Basri, për fund, çka do të theksoni, cila është urgjenca më e madhe apo emergjenca që të ndodhë ndryshime në klinikën emergjente, në çka keni më tepër nevojë të ndryshoni? Përkundër kësaj duhet të potencoj para se të përgjigjem në pyetjen e juaj që të gjithë qytetarët të kenë kujdes në përdorimin e mjeteve pirotehnike. Unë mbështes vendimin e kryetarit të komunës Shpenda Ameti, i cili ndaloi domethënë përdorimin e mjeteve pirotehnike. Mirë po shofmi në rrugë që ende ka mjete pirotehnike dhe përdorues më të mëdhajt janë në moshës fëmijë, të cilët nuk e dinë rrezikun e tyre. Dhe falë nga dishmërisë policisë Kosovës, shërbimit komunale dhe shërbimeve emergjente, në vitin e kaluar kemi pas vetëm 12 raste. Besoj që edhe viti i këti viti 2019 kemi sa më pak raste, ndërsa rastet e cilët do të kërkojnë shërbime emergjente dominojnë smundjet kardiologjike, neurologjike, gjendjet aksidentale, pa anashkaluar dhe më thonë edhe aksidentet në komunikacion që shëshëronë edhe me politrauma dhe me lëndimet traumatologike. Për sonte, sa staf do të ketë që ta kemi një pasqyrë se për të gjithë shikuesit pra që do të kenë në rast nevoje që të vinë këtu? Ka mjek të mjaftushëm, sa do të jenë mjek, sa do të jenë staf i mesëm? Klinika emergjente, dhe më thonë, në bashkëpunim me klinikat që mbështesin shërbimi klinika emergjente, do të kujdestaron mjek të emergjensës, 5 mjek prej tyre, dhe më thonë, janë 3 specialist, 2 rezident, do të jenë 15 infermierë, ndërsa shërbimet të tjera janë konsultative, si degët radiologjisë, laboratorit, degët kirurgjike, degët anesteziologjisë me mbjekim intenziv, si edhe shërbimet të cilët e mbështesin, apo shërbimet të konsulencave mjekësorë. Parafërsisht janë ma të i përse 40 mjekë dhe afer 100 infermierë të cilët do të ofrojnë kujdes për festat e fund vitit. Faleminderit shumë, doktor, tuk e shpresu pra se do të keni sa më pak vizitorë sante. Në dhe në fund, duhet të falemderoj Radio Televizionin e Kosovës për plasimin e informata, për informimin e drejt për qytetarët, për gjitha ngjarjet të cilët ka ndodhë në shërbimin klinikë emergjent mjekësorë, dhe gjithë qytetarve dhe shërbimeve emergjente mjekësore, ju urojmë festën e vitit të ri 2020 me një vit të mbarë. Ju faleminderit. Zvarë dhe juar. Atëherë, Alketa, Delfina, Agron, këtu nga klinika emergjente, ne ju përshëndesim, sigurisht gjatë këtje edicioni festiv do të kemi edhe lidjet të tjera direkte me shërbimet të tjera publike, të cilat sigurisht ju i keni vese të shkruara dhe të rënditura mirë se si do t'i prezentoni. Unë vese pash, kur erda këto kolegët e mi të cilët po shpërndarë në teren, shpresoj pra se do t'kaloj mirë, do t'realizojmë lidhjet ashtu si që kemi planifiku, si kurse që i kemi sjellë për gjatë tër vitit shikuesve informacione nga tereni, nga vendet të ndryshme, nga shërbimet publike, nga kronikat të ndryshme e ngjashëm. Gëzuar pra nga klinika emergjente. Alternative shumë gjatë gjithë vitit. Ju presim pastaj në studio në fanfare. Po pra, është momenti për t'i falendëruar, sigurisht edhe atëherë kur i kemi bashkë, sepse kam bërë një punë të jashtëzakonshme, gjithë ekipi i programit të mëngjesit, gjithë gazetarët që kemi pasur në teren. Kështu që në ditën e fundit të vitit, në festa, edhe duhet ta lëshojmë edhe zërin, edhe zemrën, edhe ne falendërojmë. T'jemi falendërues pra për kontributin e dhënë.